Përshëndetje shikues të emisionit pas dite në televizionin në kanal 10. Siç po shihet, pra unë jam në një obër në komunën e Gjakovës, më saktësisht në qytetin e Gjakovës, në këtë qytet pikërisht, pra ku është i njohur në fakt për ushqime tradicionale nga më të ndryshmet. Mirë po, sot ku gjendëm unë në këtë shtëpi, gjendëm në fakt në shtëpin e Sabrie Dinarama, ku do të na përgatis diçka, ku e ka përgatitur me vite të tëra, por nuk dua ta zbuloj këtu pasi që dohim së bashku në shtëpinë e saj, pasi që do na mirëpret me shumë kënaqësi dhe do e shohim se për çfarë bëhet fjalë. Shkojmë bashkë. Gjashtëdhjetë e shtatë vjeçaria Sabrie Dinarama që e re mësimet e para përgatimet i kishte marrë nga nëna. Ajo gatuan ushqimen nga më të ndryshmet, por me më shumë qef i ka ato tradicionale. Kësaj herë ajo për ne gatoi tavën me patligjana, e njohur sidomos në rajonin e Dugagjinit. Siç po shihet, të ndëruar shikues, jemi në shtëpinë e zonës Sabrie Dinarama këtu, ku sigurisht, siç e përmenda edhe në fillim, që pritjet nëpër shtëpitë në qytetin e Gjakovës nuk kanë të ndalur nga të mirat. Mirë po, tash së bashku me Abënbie, po i them kështu, ne po shkojmë së bashku në kuzhinë dhe do e fillojmë përgatitjen e gjelës tradicionale që zonja Bie ka vendosur sot të ndajë me shikuesit dhe për neve po ashtu. A shkojmë, zonja Bie? Hajde. Tashmë me zonjën Bie, vetë se jemi në kuzhinën e shtëpisë së saj dhe siç po shihet, vetë se e ka fillu procesin e kësaj gjelle. Zonja Bie, po du me pyt, paraprakisht, këtë specialitet po e them, ose këtë gjelë tradicionalin, siç po e quajmë ne, pasi që nuk është që nuk e kemi parë edhe në për shtëpitë e tona, mirë po, unë po e shoh një veçanti të cilën ti e përgatit. Me çka do fillojmë? Mas pari kept. Unë kept i thonë qept. Kept. Ka speca, patligjonat zi, karota, edhe patligjonat kështu. Mirë, po këta tash duhen tonë, më fërgu ka një ka janë, për mu bo tava ta mënë. Do thotë, ka edhe patligjonat të cilët janë të zirë? Ko do matë, ose patligjonat zi edhe. Ode karota dhe speca, për mu bo ato mi bashkët e veta, po kjo është tavë e vjetër në Gjakov. Që sa kohë e bënë? Letemi në është adhër kërë përgjim? Tash unë e gjadhe të sa vjeqe, unë e këmë mërinja ta, tash pare 100 vjetë, gjadhe të sa vjetë, 70 vjetë. E kanë bërë edhe nara jote. Po edhe në ne, me gjishët e kajtë e kanë. A filloj me procesin të i parës? Hajde, për filloj. A është në shta gjela ma e preferume e familjes? Ma e preferume, ja. Sa e shpesh e bërë? Valej, me një ngu këta, bëjsh dhe dy javë, pra? Edhe ma shpesh s'ka të e bërë. Ka ndodhë që keni ftu musafir, ose ka orë musafir, ka po, a ba bi, po të dojmë në abot gjela. Për dojmë të me patligjona, po kur është për musafir, bëhet e në tepsi, edhe që e me në furë. Edhe në furë bëhet mama dhe, edhe mazë. E kështë për veti e bëhem në këto tavat e vjetra që janë konë. Dheut, ne i thojmë tave dheut. Po, po, sigurisht. Zonja Bie, ju në fakt dini një familje e gjerë, mirë po aji e, përveç se e zonja në shtëpis, nuk ka diskutim, mirë po aji e ndë zoja kuzhinës. Po, zoja kuzhinës e ndë. A e kellë shumë këtë... Jo, anë se këmë shumë faunin në gjellave, jo. Se, shara në punë të sërë. Po, nësë janë punë, kur mi bo, kështë e bëj vetë. Shumë, jo. Sot muaj e bëj, kur së muaj, se bëj. Në për kjo është edhe artë edhe lezetë edhe... Sot muaj, pi bëj, kur së muaj. Thank you.
i kritika në qo se bën pak edhe qatë shumë ju pëlqen të shtëpise. Po, qyshjo, bëllet. Cili është arsye dymit, hajtë se tiraje. E në tjetër bëjnë ma shumë. Specialiteti dytë, zonja bjën është të dhjasëm që e bëndin në shtëpin? Të na, këto është ta, kjo pitja me plëns. Me plëns? Po, pitja me plëns. Ajo është pite, viçkur bëllet për misafir ekstra, ose që kemi nëj zihafet, edhe bëjmë piten me plëns. E bëjmë lakniurin, a i bëhet me mjëllë kalamojt, bëhet, edhe... Shtovish, këtë kjo, edhe fitja me flancë është gjithë qysh ma, adhe ma mirë, ma rleshme, me shtëpin, po, që të na, edhe e bëjmë. Ma, ata pak ma rronë, po, se e unë si ka ma, edhe... Da shama ta bo një pythje, zënja bi, në fakt ti e përmendet që kjo është një specialitet që e ke bo kodë gjatë, është ta me dekada, Çfarë mendimi keni ndoshta për kuzhinën e ditëve të sotme, duke pasur parasysh që ti halojin kuzhinë, halojin fort ndonse e kisi për pasion, a më e mirë është kuzhina ose po them gatimi, përgatitja tash apo tash gjenerata tjetër? Që edhe tash mirë është, mirë. Mirë, po këto janë shumë më të vlefshme, më kalorike, më antibiotik, kepa, hudra, tonë këto masë. Se dhe këto treja tash mirë, mirë po këto janë shumë matë mirë. Ti ma përpora kështë gjithë në ongër një gjithë tonë? Ma, po, ma përpora kështë ongër një mishë me pasullë, ose një pite me plëndës, ose to, se po tash në varët i dëshirë. Po, sigurisht. Nusët e djemë dhe hanë provu me bo diçka aty së ka pëlqyë. Ja, jo, më pëlqyën, u, mi bo qishë, mi bo më pëlqyën. Në fakt përshojmë shumë pelime që janë edhe të fresta, në gjysa që i kultivon edhe veti. Po, patligjonat, karotat, specat, i kome nga bërë. E verës bërë, normal ma shishme së është patligjoni taze, këtë taze, po, edhe bërën ma shishme. Për këtë gjellë më të pytë, nështë ta, kur është ma e preferushme? Se ti po thutë që bërë ma e mirë verës, a më nuk kërë të cilë? Verës është ma preferushme, mirë, po tash përko patligjonat dhe dimit, bërë. Po nuk janë si verës, edhe? Janë pjekën me zërë, ato, shtu më verë piqit në avarë është. A dalën shia verës? Po shumë dalën, shumë dalën. Shia verës me tash dalën shumë, po. Qka me ndonë që kësoj të gjellë tradicionale i jep shie mas shumë të edhe shta? Patligjoni dhe specat e karotat e këto se bujnë ma omen. Edhe pa këto nuk banë, edhe. Tash a përzijet kjo vetëm penjima apo kohë dhe lojë? Krejt, edhe nishin, edhe një gotë. Por isë në ditë qejë, për mja fitat ljën nga të tërptimat. Pim kë i kafe të i bot atë. Përso kam nga bo buka se... Që buka i herë që tash, edhe ja 10 minuta. Ma se më reshkë dhe e i orë, edhe të da. Ja, ja, s'pim ma shtërë. Falimderit. Kjo uzien të njere edhe qesim e në tavë për mu rishkë. Tash përveç që procesit zirjet? Po zirjet, tash edhe zirjet edhe rishkë. So për apërsisht i mërë? Po dhe i bili një orë e merë. Për mu bot tamon? Për mu bot tamon e merë bili një orë që mishin e kemi zin, tash vi që ashtohin mishin pasi.
tash mere vali që në furë këta, edhe një orë është gati. Është tamam, po, shkoj. Gati, jo, për një orë, unë e tamam. Pas sa orësh? Pas 2 orë, 1 orë në furë e 1 orë te kurëzi, pas 2 orëve, tash është gati edhe ju bosh një.